I njohur për botën si një nga top eventet e bukurisë për Europën në treshen e platformave më të mira të beauty pageën, The Miss Globe ka filluar. Nën kujdesin e organizatorëve, vajzat pjesëmarrëse janë mikpritur në Rinas, më pas janë vendosur në Melia, Durrës, ku këtë të shtunë kanë qenë në takimin e tyre me shtypin. The Miss Globe këtë vit ka një prej sloganeve kryesore: turizëm në çdo stin. Është viti 21 organizimit të The Miss Globe me pjesëmarrjen e mbi 940 vajzave. Një tur shumë interesant e ngjeshur me aktiviteti prej të bukurat e globit pas fotografive nga Get Image për revistën zyrtare. Turi nis me Lezhën, Malsinë e Madhe, Guci, Vlorë, Dërmi, Himar, Berat. Në gjitha qytetit, stafi Deli Art ka organizuar evente, talent show, parada me flamuret kombëtar të shteteve përfaqësuese deri në një gjysmë finale spektakolare që do të mbahet në qytetin e Beratit në datën 10 tetor. E pa tjetër që finalja e madhe do tjetë në Tiranë më 15 tetor në Parkun Olimpik Feti Borova me mbështetjen e Bashkisë Tiranë. Dua t'ju theksoj që ne këtu kemi filluar të ndërtojmë atë puzzle-in e programeve ku secila prej vajzave shpreh ambicjet e veta dhe tregon në lidhje me historikun e vendit të saj, të aty ku jeton, punon dhe vazhdon jetën e vet, por edhe se si e ka imagjinuar Shqipërinë në përpara se të vi këtu dhe se si po përjeton çdo moment të ditëve që po kalon në Shqipëri. Janë programe shumë interesante që do transmetohen në Vision dhe në Tring 5 ditë përpara natës finale të Miss Globit në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë që publiku shqiptar të njohë më afër dhe më pranë raportin dhe karakterin individual të çdo shteti dhe çdo pjesëmarrëse që është në këtë event. Prezantimi natës finali është besuar këtë vit Eva Muratit dhe Alban Gjihanit. Do t'jenë tëftuar artistë shqiptar të rinjë që janë të njohë ndërkomtarisht më shumë se në Shqipëri. The Miss Globe është eventi më i rëndësishëm në këtë mes vjesht shqiptare për të nësil emocionet të bukura dhe energji pozitive.